Vargu i saj noton nëpërmjet figurës së kontrastit, disi i qetë, por sigurt, duke ia shpërfaqur leksuesit një botë pak surreale. Imazhologjia fluide heterogjene brenda tekstit poetik jam manifeston reducionin e saj si autore, ndërsa për këtë është vlerësuar me një gjuhë superlative nga kompetentët. Sot kemi një arsye edhe më të fortë që kemi të ftuar në kuadër, me që përmbledhja saj me poezi e titulluar Nuk janë sytë e mi, s'ka pak ditë që ka pa dritën e botimit. Të nderuar miq, kësaj radhe kemi nderin takimit në studio poetën dhe studiusen Ervina Halili. Ervina, mirë se erdhe. Mirësi u gjeta, faleminderit për prezentimin. Duhet t'ja filloj bisedës duke ju referuar një fragmentit shkputur nga shënimi i botusit që hap librin. Ndër të tjera, thot se, po citoj, përmbledhja e propozuar për lexuesin në figuracionin letrar dhe për masën e vetë shpirtërore lidhet me një udhëtim metafizik të qenjes, e cila ka lënë në për vend qëndrime të ndryshme për të arritur atë që misticizmi sufi e quan fana. Çfarë mendon, je prekur nga sufizmi? Jo, nuk mendoj se jam prekur nga sufizmi. Mendoj që sufizmi në formë shumë, si me thonë, besnike, ka rujt një copë të platonizmit, ndoshta, edhe e ka manifestu në modalitet jetësor, dhe kështu me që platonizmi nuk është i gjallë në modalitet jetësor, neoplatonizmi e ka ndryshu paksa, dhe ka mbetë më shumë në soazat e filozofisë. Sufizmi e ka rujt edhe në soazat të modalitetit jetësor, metafizikës, etikës, jetesës së përgjithshme dhe kështu. Prandaj, poezia nuk e do shumë teorinë, poezia e do më shumë narrativën emocionale dhe duke qenë se grupet e ndryshme sufiste tashmë kanë kriju një kulturë të narrativave të etikës, qoftë asaj shpirtënore, qoftë asaj sociale, atëherë ndoshta poezia anon ka sufizmi. Kur po them etikë shpirtërore, po e them pikrisht në soazat e kalitjes së shpirtit që e trajton pak a shumë filozofia sufiste. E qartë, kur flasim për sufizmin në kontekstin e literaturës shqipe, s'mund ta shmangim faktin që këtu me gjithatë ka pas një plejadë poetësh, një traditë të sufizmit në poezi. Qëfar mendon për këtë? E di që je marrë me kërkime, me hulumtime, me trashëgimi, veçanërisht, a ke pas rastin me hulumtu në këtë drejtim? Fatmirësisht po, kjo për arsye se kam pas rastin me hulumtu më shumë mbi kulturën e cila është mbi vendos nga sistemi Jugoslav pas luftës dytë botnore, edhe duke qenë se një pjesë e trashëgimisë që ne kemi pas para luftës së dytë botërore, pas luftës së dytë botërore me vënjen e mediumeve si propagandistike nga sistemi socialist Jugoslav, atëherë shumë prej kësaj kulture, që në një farë forme para luftës së dytë botërore ka qenë ojka e qofta asaj dijes letrare, po edhe etikës sociale, ndoshta shkolla e vetme që mund kemi pas në gjuhën Shqipe, ani pse ka qenë me alfabet arab ose me alfabet ose si shkrim osman. Kështu që si hulumtim, ka fillu së pari kjo periudha e shkrimtarve Alamiada ose periudha e shkrimtarve të cilët kanë shkrujt në alfabet arab, por kam vazhdu në gjuhën Shqipe pa tjetër. Mos harojmë që kjo periudhe letërsis është këndu ma shumë se sa që është ledzu, dhe duke pas pikresht atë traditën e letërsis tradicionaliste, e cila vargu shkruhet për me u këndu në mënyrë që me u përsërit, në mënyrë që me u trashëgu brez pas vrezi e tjerë, fatmirësisht edhe letërsia Shqipe ka pas fatin me pas një grup, mos themi komunitet, po grup të shkrimtarëve të tillë, edhe kulturës të tillë, po ashtu nëse flasim në soazat e kulturës edhe letërsisë ndoshta popullore, sepse sot e asaj dite, muzika e vendeve të ndryshme ku ka qenë ma e prekur nga filozofia, sufiste, po qoftë edhe tarikatet të ndryshme, ende kanë rujt kongën e me vargje të
e poetëve të ndryshëm sufi, qovë nga Elbasani, qovë nga rajonet të ndryshme, edhe pse në ditët e sot ma ato lirisht i ndëgjojmë edhe në si kong të dosmave, ose kong të populore, ose qytetare, e tjere, e tjere. Por pa tjetër që ka qenë shumë e rëndësishme si trashëgimi kulturore e jona, mirë po, pas luftës së dytë botënore, duke qenë se ky rrafsh i letërsisë dhe i kulturës në përgjithësi prek ma shumë shpirtësinë edhe kalon jo vetëm spiritualitet, po edhe në pjesë religjioze, bëhet pjesë religjioze, atëherë, si që dim, rëndom historinë krejt komuniste në vendet të ndryshme të botës, komunizmi ka tentu me e kriju njeriu në ri, ku gjithçka fillon nga njeriu i ri, gjithçka fillon nga viti 1945 dhe ka insistu me kriju njëri në eri. Me gjithat, këto modalitete nuk janë hum, kanë betë, do me thonë, kanë betë qoftë si pjesë kulturore edhe e besimit, qoftë si pjesë thjesht kulturore populore. Dhe prapë kur e shoh, do me thonë, ato janë të rëndësishme ma shumë në kontekstin filozofik, janë të rëndësishme ma shumë në kontekstin qoftë edhe didaktik, sepse nuk klasin për asgjë tjetër, pos për kalitjen e egos, kalitjen e njeriut për me qenë i aft me jetu jetë të shëndosh të përbashkët. Sa isha të mëndu me të ashtru një nën pytje, sa është të zhduk një pjesë e kësaj trashëgimie kulturore, artistike, letrarë, në veçanti, në pak ka gjurëm prej disa prej poetëve që i takojnë kësaj letërsis Alhamiade. Po, ky komenti rreth asaj që më një pjesë e trashëgimisë është konvertuar, me qujtë kështu, në muzikë, në muzikë populore. Nuk jemi shumë të vedishëm që origjina e shumë prej atyre teksteve vjen prej këtyre poetëve. Jo, nuk jemi të vedishëm, do shta edhe nuk do duhet të ishin vedishëm, sepse kjo lloj tradite në përgjithësi, kjo lloj vije në përgjithësi, pavarësisht se ku shtrohet ajo, nuk e ka shumë të rëndësishëm identitetin. Do më thonë, përkundrazi, është lufta ndaj një identiteti të caktuar, ku njeriu bëhet i vedishëm për një identitet të caktuar, qoftë ai religjioz, qoftë ai shoqëror, qoftë ai kulturor ose kombëtar, dhe kjo e ka të rëndësishme shpirtin i cili nuk ka një identitet, pavarësisht se në ditët e sotme edhe vetë kjo kulturë, do më thonë, e gënjen vetën e vetë ose e ka tradhtu vetën e vetë, por nëse shkojmë në fazat shumë të hershme, ku kjo kulturë në një farë forme është përkthim shumë i ngjajshëm i kulturave të tjera të ngjashme si taoizmi, budizmi, kalevala e shumë të tjera, atëherë e shofim që nuk ka rëndësi identiteti, nuk ka rëndësi mbrojtja një identitetit të saktuar, po ka rëndësi diçka që nuk mund të ketë identitet. Në qartë. Vashtim si në aspektin e studimeve, ose unë në gjitha planet, po të pakëtën je preokupuar me të kaluarën, me dëshiron të eksplorosh të kaluarën, të dokumentosh ato, të arkivosh të. Në kuadrët kësaj, fjalla vjen në preokupimi jëtë për të mbledhë dëshmi, sa ma shumë për atë që është arkivi virtual i rilindjes. Pse të interesone kaluarën, ka shumë? Sepse unë nuk besoj në një të kaluar, mendoj që ekziston vetëm një kohë, ani pse historike ndahet në të kaluarën, të tashmën edhe të qysh të kidervishi thot të pritshmën, domethënë të ardhshmën. Por se thjesht është e kaluara është e tashmja prapë. Për shembull, nëse para arsit tonë kanë rrujt një trashëgimi kulturore të caktuar të cilin ne jetojmë, do me thonë ne jetojmë sepse e kemi nga e kaluara. Ajo që më intereson mu në fakt, është trashëgimia. Do me thonë se njeriu i vedishëm për të kaluarën, është njeriu i tashëm i kaluar, së me thonë. Dhe kjo ka shumë rëndësi që të mos jetojmë si fragmentar, historikisht, po jetojmë si një vije vetme e vazhdushme, do më thënë, sepse edhe ajo që ne kemi të tashme, si të tashme,
është e ardhmja jonë. Do të thonë, nuk mund të kemi një të ardhme nëse në të tashmën nuk e kemi të tillë. Po, tamam. Po si shoqëri shquhemi për ose portretizohemi si shoqëri me kujtesë kolektive të shkurtër? Po pikrisht prej sistemeve të ndryshme të cilat na kanë imponuar në një farë forme mbi vendosjen. Për shembull, na kanë imponuar meta sisteme të ndryshme, edhe ato sisteme të ndryshme, qofshin ato letrare, kulturore, ato janë mbi vendos, domethënë. Por kjo nuk do të thotë që ajo që ka mbetë për fundit, dhe më dhe si që shë shpigon Comaj për shamull Palimpsestin, thot, disa murqë të kosë me sjetës për shkak se kanë jetu në vendet të varfra për me rujt pergamenën, e kanë fshi pergamenën me acid bimor, edhe mbi pergamene kanë shkrujt tekstin e ri, dhe më thonë. Edhe bën pyetjen se çka do të ndodhte nëse kishim me arrit me i lexu të gjitha të fshirat nga pergamenet edhe mbi vendosjet e pergameneve që janë si palimpsest. Domethënë edhe unë gjithmonë bëj pyetjen, nëse për shembull qoftë perandoria osmane ka vendos një kulturë të caktuar, sepse perandoria osmane nuk ka vendos vetëm religionin, do më thonë, ka vendos një kulturë të caktuar, pastaj ka ardhë, si me thonë, sistemi Jugoslave dhe ka vendos një tjetër të caktuar të mundu me fshi atë paraprakën, atëherë çka do ndodhte nëse kishim arrit me i rujt të gjitha këto kultura, që unë mendoj që kemi arrit me i rujt vetë se janë të mbi vendosuna. Le të mbetemi edhe pak të kjo çështja e kontekstit historik të kësaj pjese trashëgimisë. Një pjesë e literaturës, historiografia e juën të paktën, është e mbushur me paragjykime, me për mos më thanë sajime, të pavërteta rrëth kësoj pjese të kësoj pjese të historisë. Sa ndikon një farë njërë, sa ka ndiku të studimet, të aspekti studimeve letrare? Ajo që mendoj që është shqetsim rrëth pytjës që po boni, është që romantizimi, dhe me thonë, ne nuk po arrim ende që të kemi një studim të mirë fillt objektiv, edhepse gjithmonë studimi shkencor është i mangët, sepse është empirik, edhe mbi empirizmi nuk mund të kemi gjithë shka që është e mundshme, po të pakten mund të mos romantizojmë situata, fenomene të ndryshme. Edhe me asa shof unë, duhet nevojitet një fenomen i dekonstruksionit në mënyrë që mos të mbushim egot si shoqëri me gjërat të cilat i kemi romantizuar gjithmonë. Qofshin ato fetare, qofshin ato politike dhe historike, figurat të ndryshme që kanë kalune për kulturën tonë, që kanë qenë pjesë të rëndësishme të kulturës tonë. Sepse këtu shumë letë mund të zhveshim një figurë, sepse sikur jetoj me idealizimin e asaj figure, sikur jetoj me idealizimin e ati fenomeni, dhe pastaj është shumë e letë që ajo të cenohet, është shumë e letë që ajo të lëndohet, sepse në momentin që njëri u zhveshet nga aj idealizim të cilin e perceptan, në momentin që njëri u zhveshet nga aj romantizim të cilis t'ja bën për shemull qoft besimit të ti, qoft letërsis e tjerë, atëherë nuk mbetet aty as një vlerë. Dhe kështu do t'ishte shumë mirë që ne të ishim ma objektive dhe t'ishinim gjëra në përgjësi pa romantizime. Ne për shemull e dim që letërsia shqiptare ka nisi letërsi e angazhuar në një farë forme, prej kohë Bogdanit kur ne e njofim, e deri në periudhën e rilindjes kombëtare, e pas periudhës rilindjes kombëtare dhe letërsisë moderne, dhe kemi shumë pak, do më thonë, letërsi e cila është letërsi. Tamam, letërsi, po, e vërtet. Po, kjo do të është të ndronim tërsisht një farë mënyre qasjen të ndajtë të kalorës, si do mos? Jo, mendoj që do duhet që të rikontekstualizonim gjërat kur studiojmë për të kaluarën, sepse për shemull, nëse rilindja kombëtare ka qenë një levizje populore, ka qenë një levizje kombëtare,
ku disa intelektual të diasporës të trevave të ndryshme janë bashku për një qëllim të caktuar, pa tjetër që ajo letërsi do të ishte letërsi për vendisimin e popullatës, për vendisimin e një grupi, e një komuniteti për rëndësin e kombit. Kështu që ata ishin të vetmit njerëz të cilët mund të ishin edhe politikanë, të cilët mund të ishin edhe gazetarë, edhe publicistë në një farë forme, ishte e nevojshme që ata të ishin. Ti luanin disa role. Por në ditët e sotme, punët janë të deleguara, do të thonë që politikanin e bën politikani, njeriu i kulturës e bën kulturën, sepse po arsa është rëndësishme ajo, është rëndësishme edhe kjo tjetra. Dhe prandaj në vend se ta dekonstruktonim kështu në një sens ndoshta shkatrimtar, do të ishte mirë ta respektonim e ta venim në kontekst, por ta analizonim në kontekst, jo ta analizonim për shembull letërsinë e një periudhe të caktuar dhe të frymëzoheshim nga ajo letërsi që të krijonim një letërsi në kohën e tashme, sepse jetojmë në rrethana tjera. Me qartë, ashtu do t'i lindë ta ri dizajnonim për arsye tjera, ideologjike, politike, ose ku... Po, mandej, letërsia vetë, do më thonë, është rjedh, nuk duhet të ishim ne të frymzuar nga asnjë letërsi e periudhave që në për cilat kemi kalu, po do të duhet të ishte ajo rjedh, do më thonë, na duhet t'i bashkoheshim rjedhës në letërsi. Dhe mendoj që kjo mjafton. Shumë e saktë. Tu këthejme librave që i keni shkruar, më duket se njani prej elementeve daluse të poezia e që kultivoni, ose të vargu, a i duket që vjen më i kursyër, jo në kuptimin e volumit, po kuptimin e fjalëve të përdorura, në më jo në kuptimin e figuracionit. Në sens, unë kam përshtypjen si lexues që ju i kushtoni shumë vëmendje incive, elementeve të vogla, aty e gjeni një farë mënyre gjuhën e poezisë, zërin e poezisë. Po, e vërtet, do me thonë në një farë mikrokozmi ashtu, një farë mikrokozmosi, edhe mendoj që është nevojshme për poezinë. Varet edhe se si të vjen poezia organikisht, sepse poezia nuk është vetëm një proces shkrimi intelektual, po është edhe një fenomen brenda njeriu që është psikologjik, po edhe shpirtëror, po i dalloj këtë dyja për shkak të konceptit të psikologjisë moderne, edhe do duhej që thjesht nëse njëri u shë himësisht, atëherë himësisht ka me qenë edhe poezia, dhe nëse njëri u shë në plan më të gjërë, atëherë edhe poezia du të jetë ashtu, mendoj. Por, duke qenë se me asa unë e kam patë e poezia ime, dhe më dhe, duke qenë se unë jam shumë e preokupume me brendin e njëriut, dhe më thonë, dhe me udhtimin e ti drejt një njohje, atëherë pa tjetër se imësit e bojnë atë poezi. A kina i farë rutinet specifike kështu që e aplikon para se tullësh e të shkruash poezi? Unë insistoj që poezia shkruat 24 orë, do me thonë, jo si shkrem, por se ajo brumoset kështu në koke, në shpirt, gjatë tonë ditës. Edhe mandej, normal që gjatë ditës kam disiplinat të caktume, ose ritualet të caktume, të cilat kishin me indimu dalje sa asoj poezie si qetësi. Sepse fundit, letërsia është një, edhe poezia sidomos është një fenomen, një gjë e cila e shë nga një perspektiv shumë e largët realitetin, qoftaj shoqëror, qoftaj politik, qoftaj i brendshëm psikologjik, dhe për me hyp në një nivel ku ti e shë prej lartë, atëherë pa tjetër se duhet një qetësi poetike, si me thonë. Zhvendosje qenjes. Pash. Që ka me ndonë për raportin që institucionet e kanë ndërtu me komunitetin artistik, si qëfar raport është kanë ndërtu me kulturën, si kanë trajtu kulturën? Mendoni lokalet në Kosovë? Përgjësi. Mendoj që kultura ka qenë ndërtu me prej vetë
njeriu qysh prej kohës kur njeriu ka zbrit edhe ka po që në tokë, në mes veti, kërkohet një harmoni. Fundi fundit, harmonia është një emanacion ose është një manifestim i harmonisë kozmike. Edhe në momentin që njeriu ka fillu me e konceptu harmoninë kozmike, ose ndoshta edhe ka të indoktrinum si kujtes kështu arketipore brenda vetës vetë, sikur njeriu sikur vjen me një kujtes arketipore, zbret në tokë me një kujtes arketipore, edhe ai kërkon që ta ndërtoj atë harmoni edhe në tokë, edhe qysh prej kohës kur njeriu ka fillu me e mendu harmoni në tokë, qoftë edhe duke kriju luftra pa dashje, sepse njeri është i pajisun edhe me ego, dhe teritorin e ka konsideru si harmoni. Edhe në momentin që ka shkel në një teritor tjetër dhe s'ka qenë harmonik, ajo është mundu me pushtu që me ndërtu një harmoni. Edhe kjo mendoj që është bazë instiktive e çdo qenje e cila ka një memorje të harmonisë kozmike. Që do të thotë që kultura paraprakisht është e formuar nga vetë njeriu. Dhe kur kultura është institucionalizu pastaj nga institucionet të ndryshme qoft edhe nga njeriu, kur është institucionalizu, atëherë sikur i është marrë një gjë shenjë shumë e rëndësishme, ajo kujtesa, e cila zbret bashkë me njeriu dhe e cila provon me kriju një harmoni shumë pacore mes gjithçkaje. Kështu që mendoj që në ditët e sotme, kur kultura është shumë e institucionalizume, ajo sikur është më shumë intelektualitet i arsyes, do më thonë intelektualitet material, sesa, ose intelekt ndoshta material, logik, sesa që mund të jetë një rjedh organike e ndërtimit të asaj harmonie, që ka copa të ndryshme, do më thonë muzika, ushimi, poezia, edhe gjithçka tjetër, vallëzimi, është institucionalizuar. Edhe si institucionalizume, ajo është shumë e lehtë me u orientu, do më thonë, me u kontrolu. Edhe kultura e kontroluar është një kulturë e cila vetëm si përfaqësisht mund të jetë kulturë, dhe kjo është shqetësimi im parimisht. Sepse ne me kulturë mund të pushtojmë, ne me kulturë mund të indoktrinojmë gjërat të ndryshme që neve na imponon si shoqëri, ne me kulturë mund të bëjmë gjithçka. Ndoshta bile edhe kultura është grepi më i përshtatshëm për me e pushtu në forma të ndryshme se sa të pushtohet më me armë. Kuptohet. A i friksohet kultura një lloj mekanizmi të tillë, një lloj trajtimi të tillë? Mendoj që kultura sikur është kap nga ai mekanizëm, edhe i kapur i sikur është sikur ai peshku me një akvarium që nuk e din se mund të jetë edhe diku tjetër. Por, ka individ brenda kësaj kulture që unë ma shumë do të quaj një metakulturë, me shumë shtresëzime, shumë paradigma poshtë, ka individ të cilët në ditët e sotme, për shkak mund të quhen dekonstruktivist, mund të quhen shkatrimtar, mund të quhen, si më thonë, ekscentrik, etjerë, të cilat ka rinë ta pranojnë, si me thonë, pushtimin e kulturës nga institucioni. Deri sa edhe vetë kultura është bo institucionin në vetë, do me thonë. Por, mendoj që, me gjithatë, kultura duke pas individ të tilë, prapë se prapë ka me mbjetu, mendoj, si kulturë. Dhe dalim të realiteti ynë. Besoj që ke vënë re shumica prej librarive tona, sidomos këtu në kryeqytet, pak ekspozojnë prej librave të autorëve vendorë. Të krijohet përshtypja sikur edhe vetë institucionet e kulturës këtu një farë mënyre më shumë e kanë luftu, ndoshta edhe në mënyrë pavetëdijshme, kulturën se sa që kanë ndihmu, sidomos letërsinë. Më pëlqen shumë në një intervistë Adem Demaçi, thot, ne flasim keq për kapitalizmin, por se ne nuk e kemi mri asnjëherë kapitalizmin. Ne nuk e kemi mri asnjëherë burgjezin, ose ne nuk e kemi mri shumë sisteme për cilat ne flasim. Dhe kjo është mirë në një farë anë, do më thënë, sepse ne nuk kemi pushtu asnjëherë. Që dhe thot që nëse në vendet e mdoja
të sotme evropiane, ka shkrimtar të mëdhenj, ka shkrimtar që kanë marrë çmime të mëdha, ka muzicien të mëdhej, ka filharmoni të mëdha, ato janë bo duke i mundu në një farë forme një shtresë e cila ka punu për ta. Do të thotë që një artist i realt nuk ka qenë artist, por ka bo punën e një baroni i cili pastaj ka botu një libër ose ka shfaqur një ekspozitë e tjerë e tjerë. Në një farë forme, bazamenti i qytetërimit evropian, ndoshta nuk po bëj keq që them, sepse jam vetëm unë që e kam thënë, është bërë në shpinën e shumë skleverve. Edhe ne nuk kemi një shoqëri e tillë, ne si kulturë nuk kemi pas tamam, nuk kemi pas sklervër që të na ndërtojnë atë që me të cilën sot ushqehet Evropa ose vendet të ndryshme. E kështu, në një farë forme, po kthehem prapë te Adem Dema që thotë, po të kishëm, thotë, elitë në një farë forme kapitaliste, ata do të ambronin vendin ma shumë për shkak se do të ambronin kapitalin e tyre brenda një hapsire. Që do të thotë se, jo se po e mbroj kapitalin, po vetëm një paralelizëm për me shpjegu që kultura, me që thatë, në kohën kur ne jetojmë, po edhe prej kove shumë të lashta, është një proces cili kërkon një shkëmbim material në mënyrë që ajo të mbahet dhe të mirë mbahet e gjallë. Sepse sa do që ne kemi një kulturë populore, ajo ka mu mbi vendosë prej asaj që shqitet ma shumë. Kështu që edhe libraritë tona, do me thonë, e shfaqin në vitrinat e tyre atë që shqitet ma shumë. Nuk është kjo një problem, ndoshta, i kulturës vetë vete, po është problemi i ekonomisë edhe është problemi i kapitalit, do me thonë, brengosis materiale. Por, po të ishim vend shumë i fuqishëm, si që janë shumë vendet të tjera të Evropës, atëherë ne vetë do të orientonim se qka po promovojmë, se qka po plasojmë e tjerë, por ne nuk jemi në gjendje të tilë që ta kontrollojmë se qka që të prodhojmë artist, që të prodhojmë shkrimtare e tjerë e tjerë. Nëse dikush e bën atë vetë vetë, është merit shumë e madhe. Kemi breza lexuesish që zotrojnë një ose dy gjuhë tuaja, edhe kryesisht, më thojza, konsumojnë literaturë të huaj. A mendon që brezat e ri të autorëve, shkrimtarëve, poetëve, e kanë humbur kontaktin me këtë lloj lexuesi? E kanë fjalën për autorët vendorë. E para nuk është se kemi autor vendor në masën në të cilën do duaj të kishim. Edhe prapë kjo lidhet me atë që e thash më herë, sepse për me pas autor të tillë, domethënë duhet pak edhe me ushqy, me orientu shoqërinë nga promovimi i artit e kulturës e tjera, dhe kjo kërkon një farë kapitalin veti. Ndërsa individi si individ vetë vetiu nuk mundet me u promovu në të kohën e sotme, kur jemi përballë një teknologjie, një masivit të madh të portaleve e tjera e tjera. Edhe pa tjetër se ka me hum, do më thonë. Por, në anën tjetër, unë nuk mendoj që kemi mjaftushëm artist, kemi mjaftushëm shkrimtar. Sepse thashë që poezia, edhe letërsia, edhe artin për gjithësi është rjedhë. Dhe rjedha nuk është vetëm Kosovë. Lumi i kësaj rjedhe mund të nise diku, të kalojnë për Kosovë të vazhdoj diku. Dhe ne, nëse prodhojmë një lum veç për vetën tonë, a i ka me u derë diku edhe ma ndesë këmë vazhdo kërku. Ideja është që me nisë diku, me kalu në për Kosovë, e me vazhdu me u derë diku tjetër. Ma, po, nasi kur po kemi... Ma kujtove idiomen e pusit, të të mbetet pus. Mund të mbetet pelk. Edhe pelk. Po, do me thomë, ideja është që ku po shkon ajo letërsi? Sepse letërsia parimisht është universale. Do të thotë që edhe nëse niset nga një koncept ose nëse niset nga një idiome caktuar, do më dhe nëse niset nga një frymzim i caktuar popullor, ose komtar, ose qka do, ajo duhet të arri shkallën e universalitetit, si që kanë arrit edhe shumë shkrimtar të tje. Dhe kjo gjenerate rejt që po vjen, kjo e nuhat, do më thonë, atë që është ma e gjërë edhe atë që mbetet në brenda një fragmenti të shkurtër. Dhe duke qenë përball një, si me thonë, duke qenë përball botës, duke pa shumë, duke lexu shumë, ata e shohin që fragmenti nuk i duhet atyre.
Absolutisht. Si e shë rolin e shkrimtarit para luftës në Kosovë dhe pas luftës në Kosovë? Ju vetë keni bëha hulumtime dhe përshamon të arkivi i Rilindjes, të arkivi virtual i Rilindjes, disa prej shkrimtarve që janë portretuat ju dhe veprimtarie atyre, është ndërlidh me nevojën për ngritjen e një vedije në kontekstin historik, vedije politike në atë rast. Tash duket sikur shkrimtari është marginalizu, është izolu, nuk merë pjesë në zhvillimet politike e kështu me radhë. Nështë edhe nuk është nevoja, po... Po, pa tjetër se është nevoja, nuk do duhet të kishte letërsi të angazhuar, por se ai si njëri do duhet të ishte i angazhuar. Do vend të bëjmë dalimin mes poetit si... Në funksion të një intelektuali. Poetit si intelektuali edhe si njëri, se fundi fundit edhe njerëzinet i duhet me ndërtu, edhe poetit si poezi, të më thënë, sepse poetit si poezi nuk është formë, nuk eksiston, dhe thënë, ajo i takon pas taj ledzusme, por poetit si njëri, në një farë forme mund të jetë edhe model. E tash, ajo njëra se si e shofu në shkrimtarin e para luftës së fundit në Kosovë, më dhënë, është e magjishme, është paka shumë magji, sepse Kosova, përmes një shkrimtari, ndoshta që ka qenë vetë një simpatizus i socializmit, themi ashtu, që është Esat Mekuli, kanë arritë që të ndërtoj një komunitet të shkrimtareve të Kosovë, se quajmë komunitet sepse vërtet kanë funksionuar si komunitet, kanë jetuar në të njëjtën lagje, kanë punuar në të njëjtën shtëpi botuese e tjerë e tjerë. Kështu që nëse ne kemi arritur që përmes një shkrimtari i cili intelektualit të tillë, i cili në vitin 1949-49 hap një revist letrare, si që është Jeta e Re, edhe boton, edhe ato të cilat Rilindja nuk ka guxu me i botu, si për shembull Gjarprit e Gjakut në vitin 58. Do me thonë, atëherë është e magjishme se si këta shkrimtar, për kunder presionit që e kam pas me i qëndru mbrapa lidhjes socialiste, lidhjes komuniste Jugoslave, prapë se prapë kanë arritë, si me thonë, si në underground, ose kanë arritë në një formë që ta knaqin socializmin duke kriju diçka shumë etnike dhe kombëtare, duke e trashëgu me morjen e një letërsie e cila i ka përbashku në një kohë të gjithë neve si shqiptarë. Edhe kjo është zotësim vete, do më dhe duhet të kesh një aftësi, një vedije shumë të madhe të eksistencës së qenjes, sepse fundit ata kanë luftu psikologikisht për ruajtjen e një etnie ose një përkatësie identitare të cilën Jugoslavia po e zhdukte krejt paqësisht, do më thonë, pa zohatin. Kështu që edhe në këtë rast, do më thonë, letërsia e tillë do duhet të ishte e tillë. Por se letërsia e kohës sotme do duhet të merrte një trajtim tjetër, se jemi në një rrjedh tjetër, thash. Pozicionimi i tyre në atë kohë ka qenë vendimtar? Në krijimin e kësaj lloj vedije, do të thonë, i ka shërbyer? Sa e njohim kontributin e tyre në këtë plan? Nuk e njohim si kontribut, do me thënë sepse na mungon pak vedia e mirë njohjes, një si kurse nuk e njohim edhe kontributin e shkrimtarve të cilet kam funksionu para luftës dytë botnore, do me thënë si që janë Lutfi, Ymer Paçarizi, si që janë Shehmala e shumë të tjerë. Nuk e njohim meritat e tyre dhe nuk e njohim meritat e shkrimtarve të pas luftës së dytë botërore deri në vitin 99 në Kosovë. Dhe mendoj që po kanë pas një rëndësi shumë të madhe në ruajtjen e një memorie e cila është trashëguar qysh prej mesjetës shqiptare, domethënë qysh prej motit madh të Skënderbeut me arbreshët e Italisë që mërgojnë pas rënjes së Kalas së Krujës, dalin në Itali dhe sot dhe asaj dite festojnë motin e madh. Dhe nëse kjo do të shputej, kjo memorie do të shputej, domethënë e
disa ngjarjeve shumë të rëndësishme historike që nuk janë të rëndësishme për shkak të ngjarjes vetvetio, po janë të rëndësishme sepse kanë përthakuar në një farë forme një identitet të caktuar, qoftë ai kulturor, qoftë ai religjioz ose qoftë ai përkatësi etnike, atëherë në një farë forme ky lloj miti i trashëgum ishte shumë i nevojshëm, sepse njeriu i ri, domethënë, të cilën provonte ta ndërtonte në një farë forme komunizmi, duke i ofru disa të mira, si që i njofim ato prej vitit 70 deri 74 kryesisht, atëherë shumë letë mund të harronte përkatësinë e tij kulturore, thonë. Dhe këta shkrimtar, përmes formave të ndryshme, e mbajnë gjallë, do më thonë, sidomos periudha e pas vitit 58-60, kur formohen edhe disa grupe ilegale të cilat në formë ndoshta të pavrejshme e luftojnë këtë sistem, sidomos pas në shkrimit të traktatit të Jugoslavisë me Turqinë që shqiptarët të shpërngulin në Turqi, dhe pastaj, sidomos do më thonë pre vitit 1960, ku ndron pak a shumë nga një diskurs si proletariatin, nga një diskurs socialistik këtyre shkrimtarve, që se kishin qare pa e pas të tillë, në një diskurs ndoshta të kodum hermetik gthuajse. Por, që përmbante këto mitet, këtë mitin e rikthimit, këtë mitin motit madh, këtë mitin që e bën të gjallë në një farë forme rilindja kombëtare, e riaktualizon, do më thonë, nga mesjeta e këthen, e riaktualizon rilindja kombëtare, qoftë me Naimin, qoftë me poetet e tjerë. Dhe nëse ne arrim në rilindjen tonë të sistemit si pjesë, si organ i lidhi socialiste jugoslave, nëse ne arrim që të ndërtojmë brenda një cenzure dhe brenda kodeve të caktuarat të prekim këtë memorja, atëherë kjo ishte sukses shumë i madhë, sepse fundit, pas luftës së dytë botnore, ne e dim, do më dhe historikon, në vitin 1945 hapet rilindja, që do të thotë që intelektualet bazë nuk ishim politikanë, nuk ishim në kastë politikane, ishin njerës të publicistikës, njerës të akademis, paka shumë që endës ishte formu, sepse s'kishte as akademi. Kështu që imbete i kësaj klasi intelektuale që kryesisht ishin shkrimtar të merreshin me këtë punë. Po, a mendoj që ta kishim vazhduar edhe për orë tëra bisedën, do të kishim qëka të flasim. Po, në falendroj sinqerisht që kështë gjithë kohën për këtë intervist, shpesoj edhe herave tjera që kemë këtu në kuadrë. Unë ju uroj shumë për këtë platformë edhe këtë formë të bisedës, e ishte shumë knaci. Faleminderit. Faleminderit për ju. Miq dashur, kaq kishim për këtë emision.